Edhe pse është në të tetë dhjetat, Shërbim Dalla nuk i ka ndërprer përpjeket për të hedhur dërit mbi arsyet që çuan në ekzekutimin e të atit dhe internimin e familjes së tij për 30 vite. U ekzekutua me vendimin e gjyqit në datën 31 maj. Neve në 31 maj u ekzekutua, ne më 2 qershor na kanë internuar familjarisht në Lushnjë. Ishte në moshën 22 vjeçare kur jati Abdyli u përball me akuzat e regjimit komunist se ishte agent i sigurimit grek, akuza që Shërbimi fillimisht i besoi. E kam përjetuar e shumë ankth. Megjithse fillimisht edhe unë kam besuar sikur ishin armi të popullit, se kështu propagandohesh në atë gjyq i matë konsiderohesh si agent i grekut që në 32-shin. Që në fakt, neve në 21-shin, kur ka ardhë greku, kur u thyë Italia, ne jemi shpërngulur nga Konispoli familiarisht, me të mëdhenj e me të vegjel. Dosjen e përndjekjes së sigurimit nuk e ka ende në duar, por shpreson të marë informacion në materialet që ka publikuar Autoriteti për Informim mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit ndaj faktorit antikomunist në jug të vendit. E shumë i rëndësishëm sepse do të vjetë në vënd ajo padresi që u ishë bërë jo familjeve tona, o ishë bërë gjithë krahinës Konispolit. Kryetarja e këti institucioni thot se publikimi materialeve mund të shkaktoj debat. Maj sa kam parë nga dosjet, jam e sigur që do ketë debat për rolin e figurave të ndryshme, për mënyrën se si janë zhvilluar në gjarjet. Ka ish shumë materiale, po edhe brënda materialeve ka kundërthërnje, ka nevoj për analizë. Kështu që neve duhet të jemi të duruar, të kemi aktiv, po të jemi të duruar që për pikpamje të ndryshme të mund të përballen me njëri tjetrin në mënyrë civile. Të interesuarit, studiues apo familjar, për të pasur akses mbi dosjet, duhet të plotësojnë formularët e kërkesës për informim. Materialet do të jenë të ekspozuara deri më datën 22 qershor në ambientet e AIDSSH-s.